Financa. Punëmarrësi kontakt ndjen stabilitet financiar. Kultura. Pozitiviteti në punë, respektimi për të tjerët. Personeli. Investojmë në rritjen profesionale të personelit. Orari. Vlerësojmë kohën e gjithë secilit. Kariera. Punëmarrësi integrohet dhe ka mundësi karriere. Punëmarrësi mbret. Mbreti për kontakt nuk është klienti, por punëmarrësi. Eksperienca. Operojmë në treg që prej vitit 1999. Kureshtar. Për zgjedhje me kujdes njerëz kureshtar dhe të talentuar. Përgjegjësia sociale. Nëpërmjet sponsorizimeve dhe investimeve, mbështesim komunitetin. Sigurimi teknik. Zbatojmë me përpikmëri ligjin e sigurimit teknik në Shqipëri. Besa. Kontakt, ato që e thot, e shkruan në letër, e nënshkruan dhe e zbaton. Komunikimi. Kontakt e ka kërkes komunikimin ndaj çdo pale. Transparenca. Jemi korrekt dhe të sinqert në marrëdhënien me organet shtetërore. Ndryshe. Jemi kureshtar dhe me dëshirë për të zhvilluar. Dhe verdi, cilësia konkuruese që ne ofrojmë në treg është më e lartë se sa çmimi i paguar. Cilësia, projektojmë deri në detaj. Shpejtësia, ndërtojmë në kohë duke respektuar në fakte. Fleksibiliteti, kontakt është fleksibël dhe pranon ndryshimin. Mjedisi, realizojmë ndërtime miqësore për mjedisin.